Mi mbrëma me shte mi. Kjo javë nuk ka qenë dërmë të mira që kemi pasur. COVID-19 mori jetën e shumë njerëzve, e ndërta edhe të aktorit shumë të dashur për njerëzit, Cima. Pas një betejë të gjatë me këtë virus, Cima ndërroi jetë të premten që lan pas. Kinematografia kosovare ka humbur një thesar të çmuar, por që emri i tij do të jetoj me ne për shumë kohë. Me COVID humbi betejën edhe një tjetër aktor, Luran Ahmeti, aktori i shumë filmave ndërkombëtar, i serialeve shqiptare e një profesionist i kësaj fushe, humbi jetën të ajtën, pas komplikimeve që pati me shëndetin për shkak të infektimit me COVID. Në kujtim të punës së tyre dhe gjurmëve që lanë për gjithmonë në kinematografinë shqiptare, e ndjeki materialin kushtuar punës dhe jetës së aktorëve që do të mbesin për herë në kujtime tona. Undes Qiriu për ta përcjellur edhe një person të dashur për publikun. Rastim Thaqi, që të gjithë njihni me shkurtesën Cima, lindi me 12 korrik 1949 dhe u nda nga jeta më 26 mars 2021. Shoh onra shumë, interesant. Kom do onra shoh, edhe këto onrat e mia bazohen duke ngrërë. Duke ngrënë, që në kemi njëjtë. Këndrejt moshës të shtyjer, a i gjithë një ishte në gjendje t'i bëndet të tjere të qeshnin. Donë se vitet nuk e lodhen aqë sa lufta me virusin COVID-19, ku edhe u dorzua. Pas vetes, la vepra që do t'a bëjnë të kujtohet gjatë. Njënën nge peshok. Po vetë pa qefë, që do, hajda, për në manë zë. E marën që me qyshën zërë, a, ti jema, pishe. Komediani shumë skeqeve kishtë arritur që për vite e vite të arkëtonte më të dashurit e ti, publikun. Manale, mare, të ashtë një këpar vëzë dinë me pull. Një treshe fantastike që u emruan treshi për sheshi, ishte projekti ti i parë së bashkë me Lecin dhe Qumilin. Jo, mi ani, që tashti une me një herë, Cima, kësë skeq e kishtë nisur në vitin 1986 dhe dalja e kasetave, ishte shkaktari ndarjes të treshes, ndarje kjo që u bën në mënyrë shumë të mirë. E më pas, Cima vazhdoj të gjirontin në regji të Agim Sopit, së bashku me Lecin për të mos u ndalur deri në vitin 2018 me skeqin Cima te Gazuzi. Gjezet e mimika që vështirë se mund t'i bënte ndo kusht tjetër, ishin karakteristikat e ti, që pëlqeheshin e e bënte që ndronte në skin e të ishte rezistent dhe kohës. Qa me bëllet, fukaro? A di që a thet një fjallë popullore? Në left, fukaro, më su rrit, po edhe në rrit, më su shtoft, leta! E vëmara si. Po... Mitësit e ti e bashkëpunimet ishin të shumta, po thuaj se me të gjithë humoristët e tjerë, mirë po, a ishte unik në mënyrën e ti të paraqitjes. Se brevëm dhe nu! E mërë zezën fiton që të dyjet kur që të mërë. Jeleku i ti me katror të zinjë, pantolona me via, e kolari janë gjyngjyrë, u bë pëthuaj se pjesë e pandash me ti, ku në gjdo paracitje skenike, Cima është faqe i njëjtë. Qa ko me bon, me pare të kjeve dhe të. Me plot energjie e dashuri, a i shpesh fliste dhe për familjen e ti, për gruan Shukrien, vajzën e dy djemët, që jetuan pra një njëriu të masë si Cima. Vebrat e humorit ti do t'jen të përjetshme, një loj si kujtimi për të. Fillimisht duhet t'i tregoni këto që keni sjellë dhe pastaj do t'flasim për të. I sollët? Po. Po. Mirë. Hajde. Kinematografia shqiptare humbi edhe një ikon të skenës. Gjendja e tij Sarvjeti keqësohet. Entja e datës 25 mars, na dha lajmin e kopshëm se aktori shumë i dashur nga publiku, Luran Ahmeti, në moshën 46 vjeçare, kishte humbur betejën me COVID-19. Lurani u lind në Maqedoni me 31 korrik të vitit 1974. Ai fillimisht kishte studiuar psikologji në Shkup, ku pas diplomimit kishte vazhduar të studioj për dramë.
E në madhëm Fuat. Vëta vërda Suat. Abim, vërasi Suatën me kjallit. Lurani karierën e ti si aktor filloj të zhvillonte në vendlindjen e ti në Shkup, ku më pas u zhvillua shumë profesionalisht me rolet e shumëta që kishte luajtur. Që këzhanë dujdo? Bunë në në neko jelëm. Aktori përveç pjesëmarrjes së tij në shfaqje teatrale, seriale e filma vendor, mori pjesë edhe në serialin turk, Sulejmani i Madhërishëm, me rolin e tij si Husrev Pasha dhe filmin e famshëm botror Taken 2, por jo vetëm. Emri i tij ishte pjesë e shumë filmave dhe serialeve ndërkombëtare dhe ato turke. Vaj, kur thonë që ke profesori keq, mo! Roli Ahmetit si profesori në serialin humoristik O Samir e bërja të njëj edhe më shumë në publikun kosovar. Pono, unë mofë shëtaj. Aktori la pas vetës shumë vepra, por la dhe shumë të tjera që të të shuhen e disa tashmë mbetë në gjysë për të mos i realizuar kur. Të pikluar me vdekjen e ti janë edhe shumë familjar, shok e kolegë të ti, të cilët nuk e kishin të letë të pranonin ndarjen e ti nga jeta. Vdekja e papritur e Luranit la pas gruan dhe arbën 6-vjeçare, vajzën e ti të vetme. Humbja e dy aktorve shqiptar nuk do të harohet kur. Vebrat artistike e njerëzore që lan pas vetes do përcjellin generata të shumta, e kujtimet për ta do jetojnë për gjithmonë.